Non, mais tu vois, moi je disais, oui. E quem mandou para fora? Që të së ndeshi atë, kë ke ndeshi atë, kë ke ndeshi tjetër. Sa ndeshi ke bërë? Sa ndeshi ke bërë? Sa ndeshi ke bërë? Sa ndeshi? Ke bërë atë ka telefonu. Hajde pa kush kam ditur. Po të mos ishte ku vetë atë telefonu me? Ripet. Na dal. Po se ikin këto rezultati. Po se më vesh ti po gjeni, e zgjidhëm me punë. Erdi këtu me oficer, po e pushtatë.